Ministrja në detyrë të punëve të jashtme dhe diasporës Donika Gërvalla ka udhëtuar për në New York për të marrë pjesë në seancën e Këshillit të Sigurimit të OKB-s, që do të mbahet sot më 21 tetor 2025 në orën 10 sipas kohës lokale në New York dhe 16 në Kosovë. Në këtë seancë do të shfrytëzohet raporti periodik i sekretarit të përgjithshëm të OKB-s Antonio Gutierrez për zhvillimet në Kosovë. Ministrja Gërvalla do të raportohet për punën e mirë të institucioneve të Republikës së Kosovës, për rezultatet, sfidat dhe prioritetet e reformave të gjithë përfshirëse, sidomos në sundimin e ligjit, performancën ekonomike dhe fuqizimin e institucioneve, ta Ministria e Punëve të Jashtme në njoftim, zëvendës përfaqësuesi special dhe zyrtari i përgjithshëm i UNMIK-ut, Milberg Donjon Shin, pritet të informojë Këshillin e Sigurimit për raportin e fundit të sekretarit të përgjithshëm për UNMIK-un, i cili u shpërnda ndër anëtarët e Këshillit më 10 tetor dhe mbulon zhvillimet nga 16 marsi deri më 15 shtator. Gazetari i medias gjermane Bahri Cani ka reaguar në lidhje me debatin publik që është krijuar pas koalicionit të lëvizjes vetëvendosje me LDK në komunën e Vushtrisë. Sipas tij, ky koalicion nuk do duhej të bënte kaq shumë buj pasi bashkëpunimi i partive politike në nivel lokal do të duhej të ishte dhe është tërësisht normal. Megjithatë, Cani kërkoi që LDK-ja ta sqarojë këtë situatë më mirë. Sidoqoftë, LDK-ja duhet të dalë me qëndrim shumë të prerë, lejohet bashkëpunimi në nivel lokal, në mënyrë autonome apo jo, dhe jo të krijojë huti të votuesit e saj. Me këso veprimesh, nuk ka fituar askush sepse votuesi LDK sot e ka më pak të qartë se dje se kë duhet ta votojë në balotazh, ndërsa partia dele pa koordinuar, shkroi gazetari për të cilë bota sot, lëvim postimi i tij i plot. Kandidati i Ligës Demokratike të Kosovës për kryetar të Vushtrisë, Xhafer Tahiri, ka nënshkruar marrëveshje koalicioni me kandidatin e lëvizjes vetëvendosje, Sulejman Meholli. Në kushte normale, ky lajm do të duhej të përfundonte me kaq, por ky lajm ka bërë buj të madhe për shkaqe të tjera. U nënshkrua kjo marrëveshje me koordinim apo pa koordinim me kryerit të LDK-s. Bashkëpunimi i partive politike në nivel lokal do të duhej të ishte dhe është tërësisht normal sepse njerëzit, problemet dhe çështjet në nivel lokal dallojnë shumë nga ato në nivel qendror. Edhe tani partitë politike në nivel lokal kanë bashkëpunime pavarësisht nivelit qendror, si në Kosovë ashtu edhe në Gjermani dhe shumë vende të tjera. Në Gjermani është shumë normale për shembull që partitë të bashkëpunojnë në nivel lojal pavarësisht atij në nivel qendror, përveç AFD-s, me të cilën deri tani askush nuk do të bashkëpunojë. Por bashkëpunimet nuk ndodhin gati kurrë pa konsultime, ndaj pyetja kryesore nga fillimi është: a ka pasur vërtet konsultime me kryerit e LDK-s? Dhe pse në fotografi është vetëm njëri nga liderët, në këtë rast i vetëvendosjes Albin Kurti, jo dhe kreu i partisë tjetër Lumira Abdixhiku, por vetë fakti që për këtë bashkëpunim ngrihet kaq shumë pluhur tregon se fakte se sa e kontaminuar është atmosfera politike mes partive në Kosovë. Në kushtet normale, kjo fotografi nuk do të luante kurrfar roli. Ky bashkëpunim do të ishte krejtësisht normal, por në Kosovë sot gjithçka aktualisht shikohet me lupë. Sidoqoftë, LDK-ja duhet të dalë me qëndrim shumë të prerë, lejohet bashkëpunimi në nivel lokal në mënyrë autonome apo jo, dhe jo të krijojë huti tek votuesit. Me këso veprimesh nuk ka fituar askush sepse votuesi i LDK-s sot e ka më pak të qartë se dje se kë duhet të votojë në balotazh, ndërsa partia dele pa koordinuar.